Hoxha i tha se PDK-ja do të ketë në listën e saj tre kandidat për deputet që janë personalitete të veçanta në fushën e ndërmarrësisë dhe profesioneve të tjera. Njëherë është propozoi kthimin e Ministrisë së Diasporës nëse PDK-ja u the qeverinë e ardhshme. Në listën e PDK-s do të ketë tre kandidat për deputet, të cilët do të vinë nga diaspora. Do të propozohen nga diaspora dhe do të jenë pjesë e listës së diasporës, listës së PDK-s për diasporë. Këta do të jenë profile të mëdha edhe politike, edhe intelektuale, edhe të ndërmarrësisë, dhe natyrisht do të jenë edhe anëtarë të kuvendit të Kosovës. Hoxha i tha se PDK e ka themeluar Ministrinë e Diasporës dhe koalicionin që e ka dërguar Kosovën drejt krizës, degradimit dhe kolapsit e ka shuar atë. Hapi parë pas kthimit tonë në qeveri, në 90-qen time do të jetë kthimi Ministrisë së Diasporës dhe ministri do të jetë një njeri i cili vjen nga diaspora, do të jetë vetë pjesëtari i diasporës. Hapin e dytë që do të bëjmë në fushën e ligjeve të reja, me propozim të qeverisë, do të jetë një kornizë religjore që do të mundëson që diaspora të ketë pashtu vendet e rezervuara në kuvendin e Kosovës. Dhe mendoj që kjo është mënyra më e mirë që këta të kenë të përfaqësuara në mënyrë direkte, në mënyrë të mirëfillt interesat e diasporës në kuvend të Kosovës. Një temë e cila ka përcjell vendin gjatë, ka qenë tema e kartonit të gjelbërt. Dua sot të siguroj mërgjimtarët tanë se deri sa Kosova të antarësohet në këshillin e birove të kartonit të gjelbërt, pagesën për do të të sigurimit kofitare do të lirohen nga qeveria e arshme e Kosovës. Deputeti i PDK-s dhe antari kryesisë Elmir Reçica tha se kjo parti po rikthehet fuqishëm në diaspor.